Para se të fillojmë videon, do juftoja të abonoheshit në kanalin ton, Thënie për jetën, dhe të klikoni si për ziles për të marrë njoftimet e videove tona më të reja. Faleminderit. Ja 14 përfitime mjekësore që do t'i merrni thjesht duke konsumuar ginger. Ndoshta i keni parë rënjën e shtremër të xhenxhefilit dhe nuk e keni ditur se çfarë duhet të bëni me të. Por dobia e saj mjekësore është e njohur që në kohët e lashta. Është një burim i vitaminave, mikroushqyesve dhe vajrave esencial, që kanë efekte forcuese, gjallëruese dhe antiinflamatore në trup. Ne na pëlqen xhenxhefili dhe duam ta ndajmë këtë recetë të dobishme për të forcuar shëndetin dhe për të ruajtur bukurinë tuaj natyrore. Këto receta mund t'i përdoni lehtësisht në shtëpi. Ju duhet vetëm t'i provoni ato. Mbani vesh. Ju nuk duhet të përdoni xhenxhefilin nëse keni probleme me zemrën ose me mëlçinë. Nëse temperatura juaj e trupit është e lartë ose nëse membranat e mukozës janë të dëmtuara. Dhe mos e përdoni xhenxhefilin nëse keni plagë gjakderdhje ose jeni në 2 ose 3 muajt e parë të shtazanisë. Xhenxhefili është i dobishëm si i integruar dhe i freskët dhe vaji esencial është gjithashtu shumë i dobishëm. Ju mund ta shtoni atë në ushqime, bruma, mëlsirash dhe pije. Sigurohuni që nuk keni alergji ndaj xhenxhefilit para se të aplikoni një maskë me ekstrakt xhenxhefili. Aplikoni fillimisht tek bryli juaj. Nëse nuk keni alergjik ndaj ti, juftojmë ta përdorni atë. Xhenxhefili lufton celulitin. Një skrap xhenxhefili ndihmon për të ngrohur lëkurën tuaj dhe për të përmirësuar qarkullimin e gjakut. Ai gjithashtu largon entjet duke parandaluar formimin e celulitit të ri. Prisni një lugë xhenxhefili të integruar me 0.5 litra lëng xhenxhefili. Shtoni një ose një gotë gjysëm kripë deti të trash. Aplikojni këtë skrap në një sfungjer dhe shpërndajni atë në të gjitha zonat problematike. Përshpeton procesin e metabolizmit dhe eliminon të përzierat. Nëse keni probleme me tretjen ose vuani nga sëmundje të mushkërive ose ju përzihet gjatë shtazanisë, gjithmonë jo në 2-3 muajt e parë të shtazanisë. Mund të përtypni xhenxhefil ose të shtoni disa xhenxhefil të freskët në çajin tuaj. Forcon thonjtë dhe ndihmon të rritje. Shkrihet një deri në 2 lugë gjalpë për sheja. Shtoni një ose 2 lugë vaj avokado. 3 deri në 5 pika vaj esencial. 3 deri në 5 pika vaj esencial të xhenxhefilit dhe 5 deri në 7 pika vaj esencial limoni. Përzieni substancat dhe vendosini në një kavanos të thatë dhe të pastër. Ju mund të përdorni atë si një maskë ose bashkë me një krem duarsh. Shënim: kjo substancë mund të shkaktojë alergji, prandaj duhet të jeni shumë të kujdesshëm në përdorimin e saj. Xhenxhefili forcon imunitetin. Në saj të koncentrimit të madh të acidit aksorbik, vitaminave A dhe B, zinkut, kalciumit, jodit, antibiotikëve natyror dhe antimikotikëve, xhenxhefili e forcon trupin tonë dhe rrit rezistencën tonë ndaj sëmundjeve të ndryshme. Shtoni një lugë rrënjë xhenxhefili të grirë në 250 ml çaj të zi ose të gjelbër. Hidhni 2 deri në 4 limon dhe 400 g xhenxhefili të freskët dhe i lyni ato për 250 g mjalt. Konsumoni një lugë në mëngjes para ngrënjes gjatë sezonit të gripit. Zvogëlon dhimbjet. Xhenxhefili lufton ndaj procesit të inflamacionit dhe dhimbjeve, duke përfshirë dhimbjet e muskujve dhe ushtrimeve intensive, dhimbjet gjatë periodave të gratë dhe artriti. Krijoni një përbërje me ginger, shafran, lëngun e 2 limonve dhe një lugë mjaltë dhe ujë. Gjithashtu, xhenxhefili stimulon punën e trurit. Konsumimi i rregullt i xhenxhefilit ngadalëson plakën dhe vdekjen e qelizave të trurit dhe i reziston sëmundjeve të nervave të tilla si Alzheimer dhe Parkinsoni. Për më tepër, rrënjët e xhenxhefilit përmirësojnë të gjitha funksionet e njohura dhe ndihmojnë në ruajtjen e memorjes. Lufton procesin e plakjes. Xhenxhefili përmban një sasi të madhe të antioksidantëve, përshpeton procesin e rinovimit të trupit dhe pastron radikalet e lira dhe toksinat. Gjithashtu, xhenxhefili ndihmon në humbjen e peshës. Xhenxhefili përmban shumë elemente që përshpejtojnë metabolizmin dhe zvogëlojnë oreksin.
Shtoni xhenxhefil të freskën në pjatën me gjelatinë të integruar në pijen tuaj. Nëse pini çaj me ginger 30 minuta para ngrënjes, do të hani më pak ushqim. Ju gjithashtu mund të pini një gotë me kefir, kos, me xhenxhefil të integruar, kanell dhe një disa pika piperi të kuq. Xhenxhefili është si një afrodiziak. Xhenxhefili është përmendur si një afrodiziak. Sipas mjekëve dhe e mban të ndezur marrëdhënien tuaj. Xhenxhefili stimulon qarkullimin e gjakut, ndihmon në rritjen e hormoneve dhe rrit ndjeshmërinë. Lëkurë rrezatuese. Prisni sasi të barabarta me xhenxhefil, mjaltë dhe lëng limoni të freskët për të rinovuar lëkurën tuaj dhe për ta bërë atë që të shkëlqej. Aplikoni një maskë në fytyrë për 30 minuta dhe më pas shpëlajeni atë me ujë të vakët. Efekti antitumor. Disa elemente të xhenxhefilit janë në gjendje të rezistojnë në kancerit dhe të lehtësojnë në gjendjen gjatë kimioterapisë. Gjithashtu, xhenxhefili ndihmon në zhdukjen e puçave. Përzieni një lugë xhenxhefili të integruar dhe një lugë uthullmore. Aplikojeni atë në çdo vend ku keni puçra për t'i larguar inflamacionin dhe skuqjen e tyre. Prisni një lugë xhenxhefili të integruar, një lugë mjaltë dhe pak qumësht. Aplikojeni atë në fytyrën tuaj dhe e lini për 10-15 minuta dhe më pas e lani me ujë të vakët. Dhe kështu do t'i jepni një zgjidhje puçrave në fytyrën tuaj. Gjithashtu, xhenxhefili normalizon përbërjen e gjakut. Sipas ulëntimit, konsumimi i rregullt i xhenxhefilit mund të normalizojë nivelin e kolesterolit dhe sheqerit në gjak. Gjithashtu mund të zvogëlojë rrezikun e komplikimeve të mundshme. Për më tepër, xhenxhefili ndihmon në rezistencën ndaj formimit të mpikjes së gjakut dhe presionit të lartë të gjakut. Vloni pak xhenxhefil në një shkop të kanellës, lejeni të qetësohet dhe pijeni atë për 2-3 herë në ditë. Gjithashtu, ky stimulon rritjen e flokëve dhe parandalon zbokthin. Xhenxhefili furnizon rrënjët me ushqim dhe stimulon rritjen e flokëve për të parandaluar humbjen e tyre. Maskë forcuese për flokët. Kombinoni xhenxhefilin të grirë me vaj jojoba dhe masazhojeni ato në flokët dhe lëkurë. Dhe lërini ato për 30 minuta dhe më pas i lani me ujë të vakët. Stimulimi i rritjes së flokëve. Përzieni pak xhenxhefil të grirë me hudhër, me ujë dhe lërini atë më njanë për disa kohë. Shtoni pak vaj ullirje ose kokosi në tretësirë dhe masazhoni rrënjën e flokëve tuaj. Një maske për zbokthin. Prisni dy pjesët e xhenxhefilit të freskët integruar dhe tre pjesët të vaj të ullirit ose susami. Aplikojeni atë në kokën tuaj dhe lërini për 15-20 minuta dhe më pas shpëlajeni atë. Këtë maske mund të përdorni 2 herë në javë për të patur një rezultat sa më të mirë. Pasi ta dëgjoni këtë video, do juftoja t'i bëni like dhe ta shpërndarni atë në profilin tuaj, në mënyrë që t'i informohen dhe miqtë e tu. Si ndryshon trupi nëse konsumoni xhenxhefil për të paktën 30 ditë? Xhenxhefili është një nga erëzat më të fuqishme të globit. Ata e gjejmë të freskët, të thatë dhe në formën e pluri. Xhenxhefili është një nga erëzat më të shëndetshme, fal ushqyesve dhe përbërësve bioaktiv që përmban. Nëse nuk e keni përdorur deri më tani, dëgjojeni këtë video dhe zbuloni 8 ndryshimet pozitive që ndodhin në organizmin tuaj, falë konsumimit ditor të xhenxhefilit. Tretja, përbërësit e xhenxhefilit zbusin irritimin e sistemit tretës. Ato stimulojnë prodhimin e përshtymës dhe lëngjeve biliare, që lehtësojnë lëvizjen e ushqimeve nëpërmjet sistemit tretës. Konsumimi i xhenxhefilit përpara vakteve përshpejton përpunimin e ushqimit në stomak dhe përmirëson tretjen me 50%. Çajin e xhenxhefilit mund ta përgatisni duke zjerë në një gotë me ujë 2-3 cm xhenxhefil në feta. Të përzjera. Nëse përjetoni të përzierje, atëherë konsumoni 1-2 gram xhenxhefili në ditë. Sëmundjet e zemrës. Studimet kanë treguar se diabetiket që konsumojnë 2 gram xhenxhefili pluhur çdo ditë shijojnë uljen e nivelit të sheqerit në gjak me 10%. Niveli i lartë i sheqerit në gjak është një faktor rreziku për sëmundjet e zemrës. Ulja e kolesterolit.
ekspertët thonë se konsumimi ditor i të paktën 3 gram xhenxhefili në forma tuaj të preferuar mund të ulë ndjeshëm nivelin e kolesterolit në gjak. Inflamacioni. Inflamacioni është përgjegjës për një sër sëmundjesh që i kalon organizmin. Më e porapura ndër to është osteoartriti që prek kyçe. Ekspertët shprehen se konsumimi ditor i ekstrakteve të xhenxhefilit zbut të dhimbjet dhe nevojën për të marrë medikamente. Qelizat e dëmshme. Substancat mirëbërëse të xhenxhefilit janë duke u testuar për rolin e tyre në trajtimin e tumoreve. Një studim zbuloi se duke konsumuar një bazë ditore për 2 gramëve të ekstrakteve të xhenxhefilit, pakëson numrin e molekulave nxitëse të inflamacioneve në sistemin tretës. Shëndeti mendor. Plagja është një proces që mund të përshpejtohet nëpërmjet një sër faktorësh, siç është inflamacioni kronik dhe stresi oksidues. Të dhënat tregojnë se antioksidantët e xhenxhefili pengojnë reagimet inflamatore të trupit. Konsumimi ditor i xhenxhefilit përmirëson kujtesën dhe shëndetin e përgjithshëm mendor. Përdorni xhenxhefil në një gotë me çaj për 30 ditë për të parë ndryshimet që do t'i vinë në organizmin tuaj. Pasi ta dëgjoni këtë video, do ju ftoja t'i bëni like dhe ta shpërndani atë në profilin tuaj, në mënyrë që t'informohen dhe miqtë e tu.